Një workshop i ceramikës i titulluar Forma prej Leut erdhi organizuar në ambientet e Galerisë së Arteve Shkodër, një workshop i ullhequr nga skulptori Petrit Bilali. Jam jo vetëm i kënaqur, por jam edhe shumë i surprizuar, sepse jo vetëm nga sasia punës e cila u realizu, por njëjtën kohë edhe nga larmishmëria e krijimtarisë. Megjitha kur në grup kishte, si thuaç, individ që kishin këtë eksperiencë për herë të parë. Po ku është rezultantja e kësaj pune? Rezultantja e këtyre programeve është sepse ne në fund, jo vetëm ne si institucion, po ndoshta komuniteti artistik, qyteti e kështu me radhë, identifikon talentet fshehura. Një, dhe dyta, nuk ka asgjë më të bukur se sa të zbulosh te njëri një ndjesi që cilën mund ta zhvillojnë dhe mund ta kthejnë një vlerë estetike edhe për komunitetin nesër, po edhe për vete, pse jo. Unë u surprizova nga pjesa e përshtatjes tyre shpejt me ambientin, me galerinë dhe me objekte që përzjollen, gjithashtu edhe me materialin që ne do të realizoshim këto objekte. Përzgjedhja e objekteve që bënë studentët ishte daton që nga antikiteti i hershëm e deri në kohët moderne. Shkodra është një ocean i fjetur, ndoshta e kreet i qetë, që në momente të caktuara me një lëvizje pak kreet lehtë mund të krijojnë situata shumë interesante. Të mërësh me art është diçka e bukur, ndërsa skulptura është një degë e artit që është pothuajse më e vështirë. Dhe në këtë rast, në këtë workshop kemi të bëjmë me ceramikën. Dhe bazat e skulpturës unë i kam, por për ceramikë është e hera parë që unë punoj në ceramik. Dhe këtu kam pra qitur një vazo të cilën sa herë që përmendem me ceramik, që në kohët e vjetra gjithmonë është elementi parë vaze ose çypi. Ndërsa unë kam paraqitur atë klasikën duke e ndërthur me modernën. Ky workshop u mbështet nga Bashkia e Shkodrës dhe ishte pjesë e programit edukimit artistik 2020.